Shikues të nderuar, mi mbrëma me emisionin e drejt për drejt të debativ argument këtu në TVM2 dhe TVM2 sat. Partitë politike janë në vlugun e përgatitjeve për zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 11 dhjetorit. Lëvizja Besa për herë të parë merr pjesë në këtë garë zgjedhore duke dalur me ofertën e saj para elektoratit shqiptar. Cila është platforma zgjedhore e Lëvizjes Besa përmes të cilës ajo do të tentojë ta bindë votuesin për këtë subjekt politik. Çka është ajo që e dallon Lëvizjen Besa nga subjektet politike tjera shqiptare pjesëmarrëse në garën zgjedhore të 11 dhjetorit? Ridefinimi është shenjë karakteristike platformës zgjedhore të këtij subjekti politik. Si janë përpiluar listat e kandidatëve të mundshëm për deputet nga Lëvizja Besa? A ka përfunduar përfundimisht opcioni ideja e bashkimit të opozitës jashtëparlamentare shqiptare për zgjedhjet e 11 dhjetorit? Të gjitha këto dilema do t'i shpalosim në vazhdim në panelin e argument ku të ftuar të mi dhe tuaj janë Bilal Kasami, kryetar i Lëvizjes Besa, Emin Azemi, publicist, dhe Xhelal Neziri, analist politik. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argument. Mirë se u gjetë. Dhe derisa ne po përgatitemi të flasim për zgjedhjet e parakohshme parlamentare këtu në Maqedoni, sot elektorati amerikan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që nga orët e mëngjesit me kohën evropiane, ka dalë në vend votime dhe është duke votuar për kandidatin e mundshëm për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një pyetje e përbashkët për të tre panelistët. A keni ju favorit për kandidatin se kush do të jetë president në 5 vitet e ardhshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Duke pasur parasysh se njëri ndër kandidatët është bashkëshortja e presidentit Clinton, i cili ishte një ndër aktorët kryesor për zgjidhjen e problemit të Kosovës, shqiptarët pak se edhe emocionalisht janë të lidhur me zonjën Hillary Clinton, kështu që unë edhe nuk do të mund të dalë jashtë kësaj cilën e kanë si preferencë gjithë shqiptarët gjithandaj ku janë. Zotri Emin? Po, politika e jashtë me Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka qenë konstante sa i përket çështjes shqiptare. Nuk shoh ndonjë disonancë në mes republikanëve dhe demokratëve, por tani kemi të bëjmë me një rast konkret apo përjashtues, sepse kemi të bëjmë me një kandidat republikan i cili edhe vetë republikanët nuk e ndjejnë si republikan. Dhe kur flas për një pjesë, jo të gjithë, dhe kur vetë ata kanë si temi atë ndjesi, pse edhe ne të mos shprehim një farë, jo animozitet, por rezervat caktuara ndjesis publike ka pas, për ndaj mendoj që jo se ne jemi, po mendoj se opinioni publik amerikan është në sondazhet e fundit kanë tregu një e përsi jo shumë të madhe, por një përsi të zonjës Hillary Clinton. Dhe mendoj që zgjidhja e saj në postin e presidentit Shteteve Bashkuara të Amerikës do të thotë dy momente. Është për të parë një grua presidente dhe është vazhdimi i Clintonëve për politikën e jashtme dhe për Kosovën dhe për çështjen shqiptare. Zoti Gjilal, favoriti juaj? Po unë nuk kam kështu dhe një favorit, mi pa jo që si gjithë tjere që kam gjithur nga këtu fushatën e për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kam parë një politikë inkluzive, më miqësore të demokratia Clinton, dhe një politikë më ekskluziviste, përjashtuese, konservatore të Republikanit Trump. Natyrisht që nga ky pozicion, pra jashtë Amerikës, si një thojza migrant i ardhshëm base për në Amerikë, kam parë më tepër simpati për zonjën Clinton, pasi që ka promovuar një qasje më miqësore ndaj atyre që dëshirojnë që të shkojnë në Amerikë, të jetojnë atje, ndërkohë që konservatori Trump ka promovuar ndërtimin e mureve me Meksikën,
përjashtimi, ndalimi i muslimanëve që të shkojnë në Amerikë, një gjuhë tërheqës kundrejt meksikanëve. Pra midis këtyre dy figurave do të kisha zgjedhur po të isha votues zonjën Clinton. Okej, okay, i kthehemi në realitetin ton këtu në Maqedoni. Do t'i bile këtyre ditëve para se të shpalosin platformën zgjedhore televizjes Besa, këtyre ditëve dhe afati kohor i paraqitjes së listave të kandidatëve të mundshëm për deputet, më bën që fillimisht ta fillojmë emisionin me këtë çështje të problematikës. Tani më disa subjekte politike edhe kanë dalë me barcit e tyre edhe në opinion se kush do të jenë barcit e listave në njësitë zgjedhore. Ku është ky proces tek Lëvizja Besa? Pritet së shpejti që të dilni në opinion me kandidatët e juaj për deputet të mundshëm? Po në Lëvizjen Besa procesi për pilimit të listave zgjedhore ka qenë një proces vërtet i mirëfillt në të cilin ne kemi nisur nga baza duke kërkuar propozime, propozim kandidat nga çdo degë, gjithandaj ku jemi të strukturuar, që pastaj këto propozime të diskutohen në bazë të disa kritereve të cilat i vendosëm në kryesinë qendrore të partisë. Është një proces i cili vërtet ka qenë proces të cilin unë që nga fillimi jam pjesë e ti dhe vërtet jam i lumtur që jam në një subjekt politik ku për fillimi listave është në frimën e në frim të asaj që të jepet përparësi më të mirit, që të jepet përparësi tjetrit dhe në asnjë moment nuk ka ardhë në shprehje egoja individuale çdo njërit nga ne. Dhe kjo ndoshta shkaku që ne jemi parti opozitare, jemi subjekti që për herë të parë dalin në zgjedhje, ndoshta mund të them që ende njerëzit në cilët janë në Lëvizjen Besa nuk e kanë ndjerë themjat të mirat e pushtetit dhe sot mundohemi që maksimalisht të shfrytëzojmë këtë pozitë që në listat për kandidat për deputet të Lëvizjes Besa t'i kemi më të mirët, të cilët i kemi më të mirët, të cilët i kanë shqiptarët e Maqedonisë. Ky proces do të përmbillet edhe formalisht nesër, kur ne kemi thirrë edhe Këshillin Qendror të Partisë, i cili duhet të miratojë këto lista dhe besoj që ditën në vijim ne do të dalim në një preskonferencë ku do të prezantohen jo vetëm barësit e listave, po do të prezantohen të gjithë kandidatët e televizjes Besa, të cilat do të jenë në listën zgjedhore për deputet në zgjedhjet e 11 dhjetorit. Në fakt pothuajse në të gjitha subjektet politike është një retorik pothuajse e ngjashme para publikimit të listave zgjedhore. Mirpo është edhe fakt dhe realitet se pas shpalljes së listave të kandidatëve të mundshëm për deputet në shumë parti ndodhin paknaqësi të mëdha brenda partiake, po që nuk mungojnë edhe reagimet në opinion. Mund të ndodhë kjo edhe me Besa? Nuk besoj sepse mund ta përcjell frymën e mbrëmshme cila është deri tani, deri se jemi në fazën e përfillimit të listave, në asnjë moment nuk ka pasur një reagim të tillë të theksuar i cili pas përmbylljes së procesit të përfillimit të listave do të kishte rezultuar edhe me një themi reagim publik. Në këtë drejtim unë do të kisha potencuar atë që fillimisht kur është themi kur janë vendu, kur filluam procesin e përpilimit të listave, në vendum disa kritere, disa parime strukturave tona në teren se si do të bëhet përpilimi i listave dhe në bas të këtire kritereve kemi pasur edhe më let që të bëjmë, dhe më thonë të realizojmë gjithë procesin. Fillimisht si kriter bas e vendum që përgatitjen profesionale të çdo kandidati cili do tjetë në listë pa marë parasysh pozitën i do tjetë i pari apo i njëzeti, gjithashtu edhe një element të cilin kemi vlerësuar se ka qenë si deficiti politikanëve të deritanishme ajo është aspekti dimensioni etiko-moral dhe këti aspektin i kemi vëndu, dhe më thanë, i kemi vënë një vlerë shumë të madhe në atë se ku do të gjendet në pozicionet në listën televizjes Besa. Vlerësoj se procesi vërtet ka qenë proces i mirëfillt, një proces në të cilin ne si Lëvizje Besa, edhe si listë si tërsi, po edhe, më thanë, edhe rënditja në listë vlerësoj se do tjetë më e mira të cilën e kemi ne si Lëvizje Besa, ku do tjenë të përfaqësuar atë që potencojmë disa raste rinia intelektuale shqiptarve të Maqedonisë.
Zotë Emin, sa janë partitë politike transparente në përpilimin e listave zgjedhore dhe opinioni, a duhet të ketë më tepër informata shtesë se cilët kandidat do t'jenë ato lista, se fundi-fundit ata edhe do të përfaqësojnë edhe kërkesat e elektoratit nesër në parlamentin e ri? Po, kuptimi i veprimit politik të një subjekti gjithsesi lidhet me resurset njerëzore, lidhet me kuadrat, pra, dhe ne kot flasim për programe, flasim për doktrina, nëse ato nuk operacionalizohen praktik prej bazave konkret, pra. Dhe unë mendoj që partitë politike shqiptare në shumë të rasteve ja kanë huq, të themi popullorçe, sepse nuk kanë arritë që të jenë në kohezion apo në harmoni me realitetin, me resurset ekzistuese në shoqëri, në jetën e përditshme, dhe me atë që ata e konsiderojnë si themi mekanizëm politik për ta vënë në jetë një ide. Pra unë vazhdoj të mendoj që partitë politike nuk kanë arritë të detektojnë drejt cilësinë, prurjet në shoqëri. Prandaj ne kemi për çdo cikël zgjedhor dhe për çdo themi për çdo stin dhe për çdo vjet kemi pakënaqësi dhe zërat e pakënaqësive vijnë duke u shtuar për vetë faktin se nga njëherë partitë politike arrin që të kenë aty këtu një prekje të duhur të realitetit, por në shumë të rasteve ne shohim se kriteret për të përfshirë në lista, për të përfshirë në politikat e tyre kadrovike është dëgjueshmëria partijake politike, devotshmëria e asaj që është vetëm partijake dhe mbetet jashtë aspekti profesional, profili etik qytetar dhe i mbesin jashtë shumë cilësi cilat dhe duhet të disponon një politikan modern. Zoti Gjeral, a ka ardhur koha në Maqedoni që subjekët politike në listat e kandidatëve të mundshëm për deputet, ashtu si që edhe kolegu Azemi, të mos jenë vetëm ngusht antar apo simpatizues të ati subjekti politik, por në ato lista të ketë edhe figura që nuk janë në mënyrë të drejtë për drejtë të lidhur me atë subjekt politik, po që kanë merita tjera të arritura në shoqëri. Unë mendoj se partit zakonisht kalkulojnë me numra. Pra, çdo parti serioze e bën listën për deputet në bazë të matjeve që cilat i bën për herë të parë njërë të vetë antarësia brënda partisë dhe pas të edhe më gjë, pra të opinioni ose të votuesit potencial. Partitë serioze për herë i kanë emrat, jo vetëm brënda partisë, por që kalkulojnë edhe me intelektual pavarur, me intelektual që të kanë dëshmuar në profesionin e tyre, kanë dhënë rezultatet që të janë pranueshme në opinion, pra e bën një list më ideale, e cila pastaj do të nështrohet atyre hulumtimeve të opinionit publik. Dhe në atë rast, varësisht nga rezultatet që do të sjellin institutet që do të bëjnë ato hulumtime, do të jenë pra, do të përcaktohet edhe renditja, apo edhe përbërja e listave zgjedhore. Mi po këtu çfarë bëhet tute ne? Ne, të partit tona, zakonisht, listat përpilohen nga lideri, por edhe nga disa bashkëpunëtor të liderit, që atë mund qënë edhe aksionar, kryesor me gjuhën e biznesit të partive politike, dhe cilët për nga fërësia e tyre, për nga besimi që kanë të një personit caktuar, base edhe në njëherë dhe nëse prapa ti që ndronë në një financier i fuqishëm i partis, pa ka kritere kritësisht tjera të cilët e përcaktojnë se kush a do qijet dhe në cilin vend do qijet në listën për deputet. Kjo edhe shkakton ato pakënaqësitë që ti shohim non-stop ne. Kemi raste kur njerëz të cilët kanë kontribuar për partinë 4 vite, kanë qenë më të zëshmit, kanë qenë ballë gjitha kritikave, kanë po ashtu gëzojnë edhe autoritet madh në opinion, ato të ngelin jashtë listave, ndërkohë që brenda natës
në lista të vihen në thojza satelit të cilat nuk i njeh as mohalla vet. Pra, kësi rastesh pra nuk janë të rastishme. Ka kriteret që janë kritere që vetëm të partit tona përdorim, pra jo fërsia, miqësia, besimi individual, pra ato janë kriteret që determinojnë se kush në cilën vend në listat e votuesve të tjerë. Meritokracia është një term, një fjalë e cila besoj se mungon te partit tonë. Zoti Kasami, ka mundësi që në listën e kandidatëve të mundshëm për deputet në lëvizjen Besa të gjenden edhe persona që i takojnë në sektorit civil, intelektual, me të arriturat të veçanta në shoqëri? Një veçant apo specifike lëvizjes Besa është ajo që si struktur, si organizat politike është nërtuar mbi kuadrot të sektorit civil. Ne jemi krenar të themi që shumica nga themeluesit të lëvizjes Besa ka një background të begatshëm të jetës dhe të aktiviteteve të tyre në sektorin civil dhe janë njerëz të cilët janë të realizuar në profesionet e tyre, por pse jo edhe në aspektin materiale kanë të rregulluar çështjen e tyre financiare dhe atë materiale. Në këtë drejtim unë vlerësoj se televizja Besa ajo që të subjekte tjera politike mund tjetë një specifik të lëvizja me Besa është një realitet dhe pjesën më të madhe të listave apo në pjesën më të madhe dominojnë në lista të lëvizjes Besa aktivist të sektorit civil, po që me themelimin e lëvizjes Besa dhe me zyrtarizimin e saj si subjekt politik ato më tani janë antarë formal të lëvizjes Besa. Kështu që vlerësoj se lëvizja Besa në këtë drejtim është një frymë e re, por me gjithatë ne edhe më tutje kemi qenë të hapur që edhe antarë tjerë të sektorit civil të cilët qoftë detyrimisht duhet të jenë antarë të lëvizjes Besa, i kemi konsultuar, i kemi kontaktuar dhe kemi qenë një komunikim permanent që edhe ata të mund të kontribojnë në atë që quhet politikëbërje në kuadër të Parlamentit të Maqedonisë. Kështu që mund të konstatoj se në atë që deri tani kemi arritur në përmbjelljen e procesit të përpilimit të listave, dominojnë pa tjetër që antarë të lëvizjes Besa, por të cilët më herët kanë qenë aktivist në sektorin civil. Zoti Bilalli, si sa më dhe pak më herët, Besa për herë të parë garon në këto zgjedhje të parakohshme parlamentare. E shihni këtë herën e parë si hendikep apo si përparësi televizjes suaj? Ne e shohim si një përparësi, veçanërisht këtë përparësi po e shohim këto ditë, të cilat për disa subjekte politike mund të paraqiten edhe shumë kritike. Vërtet që edhe pse mund të jetë si një themi moment shumë problematik për shumë subjekte politike, në lëvizjen Besa i gjithë, do të thonë, potenciali apo i gjithë kohat të cilën e kemi pasur në këto ditët e fundit, kur kemi qenë në komunikim permanent dhe konsultime permanente me strukturën tonë, po ashtu edhe me aktivistë të tjerë të sektorit civil, me intelektualë të tjerë, ka qenë një proces në të cilin unë me kënaqësi të plot i e kam dhënë kontributin tim maksimal dhe mund të them se kam qenë 24 orë në teren, 24 orë kam qenë aktiv dhe duke vizituar që nga Kumanove dhe deri në Struk dhe kjo ka qenë në funksion të asaj që ne si Lëvizje Besa po kalojmë një eksperiencë vërtet shumë pozitive. Unë do të kisha dashur që në këtë rrugtim të jenë edhe subjekte tjera politike, por po e përsëris, ndoshta kjo është një përparësi, shkaku që rrugtimi politik i lëvizjes Besa është një rrugtim që ne jemi ngritur në vitin 2014 në kushte kur Maqedonia ishte pas zgjedhjeve parlamentare dhe atëherë nuk ishte presioni i pushtetit, ndërtuam strukturat tona në një kohë kur nuk ishin shumë ndjenja për pushtet, kemi kontaktuar shumë njerëz dhe në këtë drejtim procesi i përpilimit të listave ishte si një rezultat shumë i natyrshëm ku ky proces përfundoi me një mirëkuptim të plot nga gjithë antarët e lëvizjes Besa dhe unë po garantoj
të gjithë shqiptarët këtu në Maqedonisë, pas këtij procesi, Lëvizja Besa do të dalë më homogjene dhe do të dalë shumë më e fortë, do të dalë një opsion fitues për shqiptarët e Maqedonisë dhe do të dalë një shpresë që të kenë mundësi të votojnë nga alternativa tjera të cilat janë në tregun politik. Zotri Emin, si e vlerësoni këtë si përparësi të Lëvizjes Besa që për herë të parë del në garë para elektoratit, ka më tepër mundësi për të dhënë kritika, me që nuk ka pas mundësi që të premtoj diçka dhe a e ka realizuar apo jo deri në këtë kohë. Po sigurisht për ballë kuptohet subjektet e tjera politike shqiptare. Tash ta them atë që po ju intereson juve, unë megjithatë kisha dasht dhe kisha kërkuar të na lejohet që parasysh se kryetari Bilal Kasami tani edhe me të drejtë vjen me këtë format dhe me këtë që ta prezenton partinë politike dhe kurse pak a shumë unë dhe Gjelali po mundohemi të jemi një oponenca, po pak a shumë të jemi ajzëri i opinionit publik për temat caktuara cilat e tangojnë, e interesojnë. Dhe në këtë kontekst unë mendoj që edhe Lëvizja Besa, në cilën aderojnë shumë djemë dhe vajza të devotshëm, cilët kanë ardhur kuptohet nga nevoja që mendimin e tyre politik ta artikulojnë në një subjekt i cili do të jetë oponent e pushtetit dhe do të jetë një alternativë e mundshme e qeverisës së nesërme apo bashkëqeverisës së nesërme. Por para se të vim deri aty, megjithatë te unë dhe një pjesë e opinionit publik ekzistojnë dilema të cilat nuk lidhen vetëm me Lëvizjen Besa, po lidhen me gjitha subjektet që paraqiten që dalin në skenë, ja sikur Lëvizja Besa, e cila është mjaft aktive, është mjaft si themi përfshirëse në teren me lëvizje, me kuadro dhe me program. Por ajo që mbetet pa u sqaru, thjesht në aspektin edhe teorik politik, është se te partitë opozitare, jashtë parlamentare, ekziston një rrezik i komoditetit tepruar, të cilat ekziston një frym e si themi e asaj që quhet vetknaqësi qytetare për ta prezantuar vetveten në një spektër të gjerë, por pa pas mundësi që atë fuqi politike ta masë në institucione. Pra Lëvizja Besa synon ta merr pushtetin, por tani është parti jashtë parlamentare, domethënë. Dhe diskursi i kësaj lëvizje, gjuha e saj politike, është gjuhë politike e çdo alternative jashtë parlamentare, madje edhe nuk është e thënë tjetër edhe politike, edhe ne gazetarët që flasim, që nuk jemi në parlament, flasim gati me gjuhën e Besës. Mirë po, te kjo metodologji e veprimit politik, ekziston një rrezik që ata me gjithatë kur vepron jashtë institucioneve, pra flas jashtë institucioneve në aspektin opozitar, sepse opozita është pushteti moral i një shoqërie, me përkthi ndryshe, por te ky tip i veprimit politik ka rrezik që të ketë si themi ekstreme të diskursit dhe veprimit. Ja për shembull, po ngriti vetëm një sipërfaqësisht. Disa muaj të fundit të Besa, për shembull, ne kemi hetu një si themi një ikje nga e qëllimshme nga kritikat e opinionit publik për atë që e kanë akuzuar Besën se është kështu, është ashtu. Dhe unë kam pa një ikje, një zhvendosje, jo zhvendosje, po një si themi një çësje e retorikës nacionale për ta dëshmuar se ne jemi parti shqiptare, jemi
Më thanë, dhe këtu unë shëf rizikun që këtë gjuhë e paka shumë folklorike, mund t'i kthehet bumerang në tarnën Lëvizjes Besa, sepse në momentin kur kjo parti politike, kjo Lëvizje vjen pushtet, ajo me siguri që do t'a shmonë këtë retorik, këtë diskurs, dhe do t'i kthehet realitetit dhe asaj që quhet menaxhimi i brendshëm institucional, dhe edhe tjetra, ajo ekstremi tjetër, kemi vrejtë se herëherë me Lëvizjen Besa ka drejtu, ka qenë një tru politik jashtë Besës, që është qujtë këshilli opozitarë. Dhe unë këm pa, për mendimin tim, unë si një vëzhgu, si rëndëm, si një qytetar rëndëm, kam vrejtë se një parëndëmësi, nuk ka ndodhë, që një trup jashtë partijak të momentet sakture të bëjnë ndërhyrje të palejushme, ma dje dhe në momente kur ne kemi qenë dëshmitarë, kur është thanë se ju mundeni të takoheni me këta, dhe nuk mundeni të takoheni me këta, pra, dhe Besës ju ka dashtë her-her të tregoj autonomin e vetë edhe me veprim, duke thanë se nuk është kësili opozitarë, po jemi ne, dhe duke thanë se ne nuk jemi parti pro ati dhe këti, po jemi parti nasionale. Pra, Besa nuk e ka pas det, këtë duhet të them, por nëse dhe ajo që e kemi vrejt kove të fundit, sondazhet kuptohet janë një instrument mjafti i rëndësishëm dhe Besa në drejtim në si pas disa matjeve dhe më thonë ka të regu një levizje, një progres. Mirë po tendenca për ta paracit, apo vetë paracit, vetë vetën si strëmbullar të mendimit dhe veprimit opozitar, kam për Shqipën si kora është një komoditet pak i tepruar, pra si se në realitet është ndryshe. Ne prapë e kemi një opozit të përqarë dhe të një marë nuk mund flasim për fitore, por mund flasim vetëm t'i kalkulojmë humbje që do t'i kemi si pasoje përqarive në zgjedhjet e ardhshme. Gjelal, shkurtimisht, a mund të na thuash se cilët janë përparësitë e Besës? Ka një rrugëtim më të lehtë si subjekt i ri, apo do të përballet me problemet të shumta të cilat i kanë kaluar subjektet tjera, apo thënë më shkurt, si u prit Lëvizja Besa në opinion? Jo vetëm Lëvizja Besa, po gjitha partitë e reja kishin një, edhe ka, një hapësirë, cilën e kanë krijuar dy partitë parlamentare shqiptare, njëra në pushtet, qëtëra në opozitë. Pra, të themi a i gjumi, cilën gjatë kohë e kishin ato dy partitë, pra BDI-ja dhe PDSH-ja, krijoi një hapësirë shumë të madhe të një elektorat të pa mobilizuar të shqiptarët, i cili asë nuk dilte të votoj. Edhe kur dilte të votoj, pra dilte, nuk ishte edhe aq i bindur në atë që për ata që e jep votën, po kishte arsye të tjera. Formimi i Besës u prit të jetë, jo vetëm i Besës, por edhe partive të tjera, u prit të jetë një formim i cili do të lindë pikërisht nga kjo pakënaqësi, ky grup i votuesve që ishin pakënaqur nga këto partitë politike. Dhe u prit që të jetë një parti që formohet nga poshtë lartë. Mirë po, unë si e shoh, Besa u formua, si parti u formua nga lartë poshtë. Ajo do të thotë se një grup njerëzish, bashkëmendimtar, që të mbasë edhe njihen pjesa më e madhe ndërmjet tyre, pra krijuan një subjekt, krijuan një platformë dhe të njëjtën dëshirojnë të ndajnë poshtë në opinion të qytetarët. Gjë që është shumë rëndë bëhet. Edhe kjo është një mënyrë e formimit partive politike, mirë po është shumë rëndë bëhet. Do ta marrim për shembull vetëvendosjen në Kosovë. Vetëvendosja u krijua fillimisht si lëvizje jo formale, me protesta konkrete që të tregonin dhe artikulonin pakënaqësinë e kosovarëve kundrejt pushtetit të atijshëm. Dhe nga ato protesta, nga ato mobilizime, u profilizuan liderët dhe në fund lideri i pari kësaj lëvizje, i cili u krijuan edhe në një ikon të rebelizmit të qytetar në Kosovë, pa Albin Kurti, dhe ishte një formim, një lindje shumë normale, një partije politike në gjendje kur
partit tjera nuk kishin edhe çfarë ofrojnë diçka ndryshe. Fatkeqësisht Besa nuk lindi në këtë formë. Besa lindi u formua si pjesa më e madhe e partive politike këtu në Maqedoni që formohen. Pra formohet nga lart poshtë, pra një grup i caktuar njerëzish formojnë partinë, bëjnë platformën dhe atë njëjtën ide politike, tentojnë që ta zbresin poshtë qytetarët. Fenomen tjetër që e shoh unë te Besa është mbyllja e saj në një rreth të caktuar të njerëzve. Unë nuk duhet keq kuptohen sepse nuk kam ambicie politike, po kam kontakte të përditshme me njerëz ku që thonë se edhe nëse dëshirosh që të bëhesh antar i Besës ose i partive tjera, duhet gjesh ndonjë çelës ose ndonjë derë ka të futesh. Po, mundet edhe ndonjë shkus. Kështu që kjo nuk është tipike për partitë opozitare, që zakonisht janë të hapura. Janë të hapura për prurje të reja, që kanë mendim opozitare, jo përjashtuese. Dhe si pikë tretë që unë kam parë te Besa dhe që mendoj se do të jetë pengesë, është oferta. Pra oferta politike dhe programi politik ridefinimi. Atë që e shoh jo vetëm te Besa, por edhe partitë tjera të reja, është tendenca që të ofrojnë diçka ndryshe nga BDI-ja. Kjo për mua është një koncept totalisht i gabuar, pasi nuk do të thotë që nëse BDI-ja ofron integrim në NATO në BE, Euroatlantik, ne të ofrojmë ndryshe si parti opozitare të reja dhe të themi integrim euroaziatik. Pra nuk ka logjik diçka të ofrohet ndryshe nga ajo që ofron BDI-ja. Dhe në këtë kontekst, oferta e BDI-s nuk kuptohet marrëveshje ore që është gabim i madh. Pra nuk është marrëveshje ore oferta e BDI-s. BDI-ja vetëm se e eksploaton marrëveshjen e ohrit, pasi marrëveshja e ohrit është dokument ndërkombëtar, bile BDI-ja nuk e ka nënshkruar atë dokument. Pra është gabim që të gjithë dokumenti marrëveshjes së ore ti lihet BDI-s dhe të themi, kjo marrëveshje nuk ban dhe ne e kemi ridefinimin, federalizimin, ndarjen, shkputjen e kështu me radhë. Këto janë ato tre pikat që atë unë mendoj se do të jenë pengesë që Besa si parti e re të dëshmoj se është një ofertë ndryshe nga partitë që cilat i kemë. Zotri Bilavi, keni nevoj për ndonjë replik apo të fillojmë me platformën në pika të shkurta? Në përgjithësi, Lëvizja Besa ka deklaruar se mbas 11 dhjetorit, Maqedonia nuk do tjetë. As ajo e 45-ës, as ajo e 91-shit, as ajo e 2011-shit. Ofroni plotësisht një koncept të ri të rregullimit shtetëror përmes edhe fjalës dhe nocionit e ridefinim që është një simbol i platformës suaj zgjedhore. A mundi shkurtimisht të na thoni në ato pika se ku e mbështetni platformën e juaj zgjedhore? Patjetër, ajo shumë mirë e kani lexuar atë që vërtet Maqedonia në vazhdimësi ka qenë definuar gabimisht. Edhe si rezultati asaj ne sot jemi në këtë gjendje, në këtë situatë në cilën gjendet shteti dhe institucionet shtetërore me atë, edhe qytetarët e këtij vendi në një situatë të pashpresë. Prandaj Lëviza Besa vlerëson se Maqedonisë i duhet një ridefinim i gjithë konceptit për ndërtimin e shtetit dhe funksionimit të institucioneve të këtij shteti. Me ridefinimin nënkuptojmë ridefinimin e rendit juridiku kushtetues të Maqedonisë. Me ridefinim nënkuptojmë ridefinimin e sistemit të financave publike, ku financat publike do t'jenë më afër qytetarve dhe ku financat publike do t'jenë më afër shqiptarve. Me ridefinimin nënkuptojmë ridefinimin edhe të sistemit arsimor. Nuk duhet ne të eksplorojmë shumë. Mjafton që çdo njëri nga ne që kemi fëmijë tan apo niprit apo të afërmit tan, t'i dërgojmë deri te shkolla dhe ta shohim se në çfarë kushtesh mësojnë ata dhe ta shohim se në çfarë kushtesh punojnë punëtorët arsimor shqiptar gjithandej në territorin ku jetojmë ne si komunitet këtu. Me ridefinimin e shtetit nënkuptojmë edhe ridefinimin e sistemit shëndetësor. Besoj se çdo njëri nga ne fatkeqësisht ka pasur një rast që është dashur të shkojë të trukas në djerë të spitaleve veçanërisht në pjesën shqiptare të Maqedonisë duke nisur nga Kumanova deri në Struk dhe të shoh se me çfarë do të ballafaqohet ku në të shumtën e rasteve vetë qytetarët
po thonë që më shumë mund të smuhesh në ato spitale se sa të shërohesh. Prandaj ne do të ridefinojmë gjithë sistemin I cili nënkupton që pas 11 dhjetorit do të filloj një frim e re në Maqedoni dhe këtë ne e ofrojmë si një vlerë për gjithë Maqedonin, sepse vlerësojmë se kjo Maqedoni kështu e definuar jo që nuk është e pranuar për shqiptarët, po kjo Maqedoni kështu e definuar nuk krijon mirëqenie për asnjë qytetar të këtij vendi. Prandaj ne vlerësojmë se shqiptarët e Maqedonisë një herë për gjithmonë jo që e kanë kuptuar, por e janë në një pozitë që të kontribuojnë që Maqedoninë ta ndërtojnë, ta definojnë apo ta ridefinojnë në një shtet funksional para së gjithash, në një shtet ku do të jetë një shtet të, ku institucionet do të jenë të departizuara dhe ajo që është më me rëndësi vlerësoj se me lëvizjen Besa pas 11 dhjetorit do të ndërpritet procesi I akulturimit të shqiptarëve të Maqedonisë, sepse ajo që po na ndodh po e shohim se çdo ditë më shumë qytetarët tanë po ballafaqohen me situata ku shumë vlera të cilat nuk kanë të bëjnë as pak me vlerat tradicionale të shqiptarëve gjithandej po na imponohen dhe gjithnjë e më shumë shqiptarët po ndjehen të huaj në lëkurën e vet. Prandaj vlerësoj se platforma ridefinimi është një çelës për zgjidhjen e çështjes shqiptare këtu në Maqedoni një herë për gjithmonë dhe është një çelës për zgjidhjen e problemeve të Maqedonisë dhe që Maqedonia të kalojë dhe të rikthehet rrugës së saj, integrimit të saj euroatlantik. Sepse vlerësoj se edhe politikanët e mëhershëm kanë deklaruar dhe në mënyrë deklarative kanë folur për integrimet euroatlantike, por ne shohim se veçanërisht në këto 10 vitet e fundit, jo që ka përparuar Maqedonia në këtë drejtim, por ne kemi procese retrograde ku erdhi deri në atë fazë ku partnerët e koalicionit e vënduan në pikpyetje edhe rrugtimin euroatlantik të Maqedonisë, ku u shfaqen edhe alternativa të tjera, ku disa analist apo disa themi për krahas të pushtetit, ofruan edhe disa opcione tjera, si që ishte ofrimi me Rusin, apo diçka tjetër. Vlerësoj se Maqedonia njëherë për gjithmonë ka kuptuar veçanërisht Maqedonasit, se pa shqiptar të barabart në këtë shtet, nuk mund të ketë një Maqedoni e cila do të ketë një të ardhme. Ju mund të këtë platform mund të bëni edhe në një marrëveshje politike, pra nëse ju I fitoni zgjedhjet me një parti politike Maqedonasit. Me pa jo që mua më ra në sy është se ridefinimi me një marrëveshje tre midis Maqedonasve dhe Shqiptarëve. Pra ju e paramendoni këtë marrëveshje, ridefinimin një marrëveshje midis Shqiptarëve, dy etniteteve, pra më të mëdhaja politike, jo që si pas meje suspendon marrëveshjen e orit. Dhe a është për ju marrëveshja e orit bazë, ose a është marrëveshja e orit platformë për ridefinimin e Maqedonisë, apo duhet marrëveshje e re? Marrëveshja e orit, ashtu edhe si rregullimet juridiko-kushtetuese të Maqedonisë të mëhershme, ishte një marrëveshje dori e cila doli si rezultat I konfliktit të vitit 2001. Dhe këtu vlerësoj se marrëveshja e orit e mbaroi e kryu me sukses punën e saj të stabilizimit, I themi deri diku, të situatës konfliktuose e cila ekzistonte në Maqedoninë e deri vitit 2001. Po ajo çka është më me rëndësi kur jemi te marrëveshja e Ohrit, se vetë eksponentët, bardhësit e procesit të realizimit të implementimit të saj në një farë mënyrë e vranë dhe e vorosën që tani 10 vite pas afatit përfundimtar të përmbylljes së atyre elementeve të cilat ishin të afatizuara, ne edhe sot e kësaj dite jemi në proces të rishqirtimit të marrëveshjes së Ohrit. Unë do të kisha qenë shumë, të themi, I lumtur, sikur 10 vite pas marrëveshjes së Ohrit do të flitej më shumë në frymën e marrëveshjes së Ohrit dhe Maqedonia të ndërtoj në frymën e marrëveshjes së Ohrit, se sa 10 vite pas skadimit të afatit përfundimtar të flasim për risocializimin e ushtarve të UÇK-së, e cili nuk ndodhi asnjëherë, të flasim për punësimin e shqiptarëve në administratë, I cili në asnjë moment nuk e arriti ato përmasa të cilat duhet të arrihen që në vitin 2004, kështu që unë vlerësoj se
tani më Maqedonisë, marrveshja e Ohrit për ne është një eksperiencë shtesë. Jashtë asaj që ishte rregullimi kushtetues i Maqedonisë në vitet e 90-ta dhe në vitet e 45-ta të shekujt të kaluar, është një eksperiencë shtesë se Maqedonisë i duhet një marrveshje re mes dy komuniteteve shumë shqiptarëve dhe maqedonasve në kohë të paqes. Kur këto dy komunitete do të jenë të orientuara ka e ardhmja europiane e këtij vendi dhe jo për të ndërprerë një konflikt të armatosur vetë për të stabilizuar shoqërinë. Jo, është e palogjikshme që nëse një marrëveshje nuk implementohet dhe më pajtohen për këtë ka fajn më të madhë bashkimi demokratik për integrim, të hidhet ajo marrëveshje si e panevojshme, ose si e pavlefshme. Unë, nëse shif një marrëveshje në Ohrit, pra ka disa pika zhvillimi pushtetit decentralizuar, pra nuk kemi pushtet decentralizuar mirëfillt, Maqedoni. Pra kemi mos diskriminim, përfaqësimi drejt. Pra ka shumë pika arsimimi, përdorimi gjuhës. Pra ka shumë pika cilat nuk janë implementuar deri në fund. Nëse lexohet në tërësi marrëveshja e Ohrit, pasi kanë ndryshuar gjeneratat nga 2001 dhe njerëzit gjithnjë më pak lexojnë, nëse lexohet deri në fund, pra kjo është marrëveshja e Ohrit është vetëm një platformë me cilën mund të mbindërtohet, mund të ndryshohet ta zëm ligji pushtetit lokal, pasi nuk funksionon ta zëm zgjedhja e kryeshefit policisë. Pasi zgjedhja e kryeshefit policisë u paramendua të jetë në nivel lokal, pra të zgjedh këshilli komunal, mirë po faktikisht e zgjedh pushteti qendror. Dhe kjo nuk është një çështje të cilat janë ngritur ndonjëherë si probleme që të bëhet një revizion pra gjitha këtyre ligjeve, të cilat nuk janë funksionale të bëhen funksionale. Zotëri Mina, deshta diçka të shtonim këtë drejtim? Deshta të ndërlidhem me këtë që po e thotë Bilali, unë e kuptoj interesimin dhe dëshirën e kësaj lëvizje që të jetë më atraktive, më interesante në opinionin publik dhe është plotësisht në konform, po them, retorikës së tyre. Mirë po, një votues potencial i cili do të donte të votonte për këtë lëvizje, a i me gjithate do të ballafaqohej me disa dilema, të cilat kur e dëgjon kryetarin e lëvizjes besa sikur nuk i ka të qarta disa punë. Unë për veti nuk i kam qarta, prandaj edhe janë mira këto debate që zhvillohen, sepse kam përshtypjen sikur ne i përzim, i ngatrojmë disa gjëra, pra e ngatrojmë idenë politike me disponimin momental të paknaqësisë së dikujt. Televizia besa nuk shohim që ka një ide politike. Atje ka një disponim mjaft të zhvilluar antipushtetit, anti-BDI-s, po jo një ide politike qoftë djatha apo e majtë. Qoftë me ide sociale, ekonomike, zhvillimore. Dhe tani kur flet Bilali për ridefinimin, mu më interesant për shembull se si do të jetë parlamenti, ta zëm, dhe si bëhet ndryshimi i kushtetutës. Ju shumë mirë dini se ajo bëhet me 2/3, më thanë. Pra është një fuqi bukur e madhe politike, duhet ta kesh prapa, edhe një front të madh shoqënor politik kombëtar të shqiptarët. Pra, partive ose aktorëve politik. Pra, dhe unë nuk mendoj se ridefinimin në kupton në rëzimin dhe anashkalimin e gjitha asaj që është arritë dheri më tani. Pra, ma dje është e gabushme që ne flasim për marveshën të orit, kër ajo është integru në kushtetut. Dhe është mirë të shofim cilat janë zbrastinat e asaj kushtetute, dhe aty të bëhat, tani këtu është dilema, këta, Lëviza Besa, dënë të bënë bindërtimin e kushtetutës, apo dënë të tarzën komplet kushtetutën. Dhe jënë, me gjithate, jënë dy aksione të ndryshme. Të bësh bindërtim është me gjithate një ri amandamim tim, po të bësh një komplet rëzim, ndryshim kushtetutës, që nënkupton ndryshimin regullimin shtetënor, teritorial, ku i dihune brendshëm, dhe kjo bëhet me gjithate, po them prapë, që në fillim tash me një aksion dhe me një front madhë opozitar shqiptarë. Zoti Kasan, vetëm ta konkretizojmë, se nëse bëhet fjalë për redefinim të çështjeve të kulturës, të shëndetësisë, të arsimit, aty dhe mund të pritet mundësia për të bërë ato ndryshime. Mirë po, kur bëhet fjalë për ridefinim të sistemi, sidomos politik, prap ajo mvaret nga gishtat, nga vota e
deputetëve të ri të arshëm të parlamentit të ri. Si do të arrini këtë? Fjala popullore thot shoku trimi i mirë me shok të mirë. Me shok shumë, për unë do të kisha thënë trimi i mirë me shok të mirë. Dhe unë vlerësoj shqecimin e opinionit që këtu artikulohet përmes analizëve të respektuar, por ajo të cilën do të dua ta theksoj se fatkeqësisht shqiptarët e Maqedonisë këto vitet e fundit, edhe pse i kanë pasur numrat në parlament, por nuk kanë qenë të përfaqësuar. Edhe pse një subjekt politik ka pasur 20 deputet, edhe pse një subjekt politik ka pasur kontrol absolut të rregullit të Badenterit, atë cila nënkuptonte që shumë ligje dhe më thonë akte të tjera ligjore të duhej të votojnë me votim të dyfisht, dhe nuk e di unë në cilin moment ai rregull u shfrytzu. Prandaj vlerësoj se me lëvizjen e Besa jo që do të ridefinohet ky shtet, po vlerësoj se është ridefinimi i këtij shteti është një nevojë e patjetërsueshme për të hecur një hap përpara. Se si do të ndodhë, unë vlerësoj se mjafton që t'i kemi jo vetëm numrat, po mjafton që të kemi përfaqësues të cilët vërtet do të kujdesen për votuesin, do të kujdesen për shqiptarët, do të kujdesen për implementimin e platformës politike, pse edhe ekonomike të lëvizjes Besa. Nuk mundet të implementohet marrëveshja e Ohrit, apo çfarëdo lloj marrëveshje tjetër e cila mund të jetë edhe me garanca ndërkombëtare, me funksionar të cilët kanë qenë në krye të implementimit të saj, të cilët ne i ndëgjuam në përgjimet e fundit se vetë deklarojnë se janë më shkau se shkau. Nuk mund të implementohet marrëveshja e Ohrit me funksionar të korruptuar, me funksionar të cilët kur uleshin në tavolinën e bisedimeve me partnerin tjetër Maqedonas, e ne edhim se kush ishte në anën tjetër të tavolinës dhe edhim se ai shkonte me një çantë, me dosje për t'i shantazhuar dhe për të bërë një marrëveshje jo në interes të shqiptarëve, por një marrëveshje në interes të ashtu quajturës familja, dhe ne shohim se ku erdhi Maqedonia me këtë mënyrë të bërit politik. Prandaj, vlerësoj se pa tjetër që në një sistem demokratik duhen numrat, por ajo që është si vlerë e 2001-shit, apo si vlerë e marveshës orit e, temi, që ishtë pjesë më tani e kushtetutës dhe regullimit kushtetutës të Maqedonisë, se më Maqedonia pas 2001-shit nuk mundet që të jetë realisht si një shtetë monoetnik i Maqedonasve. Ne dim se nga 2001-shit e kënej nuk ka pasur qeveri, nuk është themeluar, nuk është formuar qeveri pa pasur parti politike shqiptare. Dhe pse në disa raste partitë Maqedonas i kanë pasur numrat që të bëjnë qeverinë edhe pa një parti shqiptare. E dim se çfarë ndodhi në disa momente kur një partner koalicioni Maqedonas preferonte një parti jo shumicë të shqiptarët, dhe edhe ato çështje besoj se janë të zgjidhura. Vlerësoj se këtu duhet qëndrueshmëria e subjektit politik shqiptar, e cila do të fitoj legitimitetin të votuesit shqiptar, dhe pjesa tjetër e punës jo që është e lehtë, po është e mundur. Mjafton që të kesh përfaqësues deputet të cilët janë të gatshëm deri në fund të qëndrojnë në kauzën shqiptare këtu në Maqedoni, dhe ato çështje të cilat në të kaluarën janë dukur të pa realizueshme janë vërtet një themi janë të realizueshme dhe janë një mundësi e mirë jo vetëm për shqiptarët, por edhe për Maqedoninë. Zoti Kasami, në përgjithësi ka kaluar koha, apo elektorati tani ka ndryshuar edhe struktura e votuesit, sidomos gjithë një flas për atë shqiptar që nuk mjafton vetëm të kritikohet apo të dedikohet problemi, por faktikisht opinioni, elektorati ka nevoj për ta ketë shumë konkrete. A ju duhen edhe shpjegime shtesë se si do t'i arrini këto të gjitha që i premtoni? Kjo është që po e thonë edhe subjekte tjera politike, mjafton që Lëvizja Besa me partnerin e koalicionit këtë rast RDK-n që të marë legitimitetin tek shqiptare, që në kupton një vot më shumë se subjekte tjera politike, dhe që pastaj
të ulemi me subjektet politike Macedonase, të cilat do t'jenë themi fituese në kampin politik Macedonas, dhe të flasim për ridefinimin e këtij shteti dhe të flasim për të ardhmen e këtij shteti. Unë vlerësoj se deri tani, fatkeqësisht, shqiptarët nuk kanë parë situatë kur fituesi apo partia fituese tek shqiptarët do të jetë e qëndrueshme në kërkesat të cilat janë kërkesa edhe të shqiptarëve, të cilat kanë qenë pjesë e platformës së tyre elektorale. Ne e kemi parë që në të kaluarën subjektet politike shqiptare vraponin djerve të partisë Macedonase, se cila e para do të shkoj të ofroj më të mirën për Macedonasit dhe jo për shqiptarët. Prandaj, unë vlerësoj se tani, pas 11 djetorit, për her të parë, shqiptarët do të shohin që Lëvizja Besa, si fitues e këtyre zgjedhjeve, jo që do të vrapoj të shkoj të në zirat e partnerit Macedonas të koalicionit, po për kundrazi do të shohin për her të parë që do të ndodh e kundërta nëse duam që këtë shtet të ndërtojmë si një shtet i përbashkët i cili do të kryoj mirëqenje për gjithë jetetarë. Do të jemi një mund të jetë kjo një realitet? Apo të një po? Pa e marrë ullin dhe më si reqenë në gazetarë. Mirë, është ambicioze të e për vërtet kjo mënyre e të menduarit dhe pse mos me përkra ne, po është politika është shumë pragmatike, Bilal, dhe nesër për shkak të fiton vëmëroja, ta zëm. Që kjo vëmëroja e keqe, ha? Antishqiptare, poshtër, ku e diun. Dhe vju e arrini atë, si do ta arrini? Sepse vjen 11-ti, 12-ti dhe njerëzit kërkojnë për juve, do të tash Zotë Remin, unë besoj se ne tani mundohemi që të flasim për situatat e 11 vjetorit me përvojën tonë e cila në ka ndodhë vazhdimisht këto 25 vite, e vërtet të është një përvojë shumë negative. Unë po e them edhe njëherë, mjafton që kuadrot të cilët do të dalin nga listat e Lëvizjes Besa për deputet të jenë kuadrot të cilat nuk do të jenë të shantazhueshëm, sepse ne dim, nëse ke një deputet, po duke nisur nga kryetari, nga unë, nëse kam një dosje apo një çantë në dorë të dikujt tjetër, do të jetë shumë vështirë që të realizoj atë të cilën e kemi si orientim programor. Prandaj unë vlerësoj se në palën Macedonase, e kemi thënë edhe në disa rastet të tjera, nuk kemi preferenca. Për ne pak është me rëndësi se kush fiton në kampin politik Macedonas. Për ne është me rëndësi që Lëvizja Besa të marë mandatin, legitimitetin e shqiptarve, por ajo që gjithashtu është me rëndësi, e kemi thënë edhe, po e themi edhe njerë botërisht, që edhe të partia Macedonas e VMRO, po edhe të bëdi ne duam të gjithë rastet e ngritura nga Prokuroria Publike Speciale, të përmbillen dhe të gjithë këta funksionar, lider partish politike, të dalin të pastër nga këto procese juridikat i themi, që pastaj të jemi të gatshëm të ulemi dhe të bisedojmë me këtë subjekt politik. Nëse këj subjekt politik vazhdon të qeveriset apo të udhëhiqet nga këto personat të cilat kanë dosje të hapura para Prokurisë Speciale Publike, ne nuk jemi të gatshëm të ulemi të bisedojmë për çfarë do të bëjë qeverisja. Do të refuzoni pjesëmarrjen në pushtet nëse refuzoheni për platformën që ju e ata kuptojnë kështu? Ne ata që ju kanë votuar për të udhëheqni në një mandat tashëm 4 vjeçar, pra ju ashtu siç ju kuptoj ju do të tërheqni nëse nuk ju ashtu apo? Nuk do të kisha thënë një tërheqje. Do të kisha thënë që ne si Lëvizje Besa, jo rastisht edhe jemi një organizat atipike, nuk jemi vetëm subjekt politik, po jemi shumë më shumë, jemi një organizat politike cila nënkupton se nuk është për ne mbi të gjitha pushteti dhe i vetmi mekanizëm për realizimin e të drejtave të një komunitete në krahas shqiptare, sepse po të mos ndodh pranimi i asaj që të ulemi që të bisedojmë me palën Macedonase për të ardhmen e këtij shteti, ne do t'i shfrytëzojmë të gjithë mekanizmat demokratik që të bëhet presion që të detyrojmë palën Macedonase që të ulet dhe të bisedoj për të ardhmen e këtij shteti. Sepse ne edhe këtë mënyrë të politikë bërjes fatkeqësisht nuk e kemi parë në të kaluarën të subjektet politike shqiptare, ne të tregoj se sa ditë kandet apo nuk flasim me muaj, subjekti politik shqiptar që të krijoj krizë institucionale, ne dim se vendet të zhvilluara, si që është Belgjika, me vite, gati se ndoshta edhe një vite më shumë, ka qenë pa qeveri, vetëm e vetëm se nuk
uleshin dhe nuk arrinin një marrëveshje koalicioni me partitë socialiste. Ne do të bëjmë të gjithë, do të shfrytëzojmë të gjithë mekanizmat demokratik që të ulemi me palën maqedonase dhe të flasim për ridefinimin e këtij shteti. Nuk do të tolerojmë që thjesht ata të anashkalojnë votën e shqiptarëve dhe të bëjnë qeverisje me dikën tjetër jashtë se me fituesin te kampi politik shqiptar. Dhe ju pritni se do të jep fryte kjo mënyrë veprimit politik? Po patjetër që do të jep fryte sepse janë mekanizma themi demokratik të cilat kanë dhënë fryte në vendet e zhvilluara të Bashkimit Evropian. Siç është Maqedonia vendi zhvilluar. Dhe vlerësojmë se Maqedonia ka një rrugtim të qartë të drejt integrimeve euroatlantike dhe në këtë drejtim besoj se edhe pas tentimeve të fundit të Partisë Maqedonase në pushtet që të devijoj këtë rrugtim, edhe ata e kuptuan përfundimisht se nuk ka perspektivë tjetër për Maqedoninë. Prandaj vlerësoj se në këtë drejtim kemi mundësi shumë të mëdha të cilat nuk janë shfrytzuar nga subjektet politike shqiptare në të kaluar. Zoti Kasami, flitni në opinion për probleme reale të ngulfatjes së shtetit. Keni strategji, keni prioritete, gjithnjë me supozim se nëse fitoni në zgjedhjet e 11 dhjetorit, nga do t'ja filloni zgjidhjen e problemit? Ka prioritete cila... Po, pa tjetër që duke nisur nga një marveshe, si shtemi, me palën maqedonase për departizimin e institucioneve. Nuk do të tolerojmë, ashtu si në të kaluarën, ku çdo ministri, cila do qoftë ajo, e udhëhequr nga kuadrot të Besës apo të Partisë Maqedonase, partneri koalicionit, që të partizoj, ashtu si që kemi parë në të kaluarën, ku vetë ministreshe e punëve të mbrëmshme, e ngatron qëllimisht ministrin cilën e udhëheq me emrin e partisë së saj. Nuk do të tolerojmë në asnjë moment partizimin do të delegoni funksionar jo partijak jashtë vendit. Po, aty ku do duhet do të delegojmë funksionar të cilët do të jenë profesionist të lënd të më thon të lëmive të tyre dhe në asnjë moment për ne nuk do të ketë prioritet një funksionar i lëvizjes besë, por ajo që është me rëndësi që ne do të vendojmë standarde, ne do të vendojmë parime mbi të cilat do të duhet të udhëhiqen institucionet dhe në asnjë moment nuk do të jetë mbi të gjitha flet antarësia apo libreza partijake që dikush të udhëheq në të jetë pjesë e një menaxhimi të një institucioni. Fatkeqësisht ne jemi dëshmitar ajo që po na ndodh, jo vetëm institucionet qeveritare të cilat është edhe arsyeshme të udhëhiqen nga politikan apo ato cilat i fitojnë zgjedhjet, por fatkeqësisht ne kemi parë se edhe gjykatës kanë dalë nga tefterët e ministrave të ndryshëm, ne kemi parë se edhe prokurorët kanë qenë në vijë apo kanë qenë pjesë e vazhdueshme e pushtetit dhe kjo e ka pru Maqedoninë që institucionet kryesore duke nisur nga presidenti i shtetit, nga gjykata kushtetuese të jenë skajshmërisht të partizuara. Prandaj prioriteti jon do të jetë departizimi i shtetit, prioritet tjetër gjithashtu i rëndësishëm do të jetë rikthimi i ekonomisë apo financave publike në një normalitet, sepse ne dim që sot Maqedonia është para një bankroti ekonomik ku nuk e dim, ende publiku nuk e dim se cili është borgji publik i Maqedonisë. Edhe ajo që deklarohet nga vetë Ministria e Financave është alarmante, por po të kemi parasysh që ka edhe një pjesë të borxhit ashtu siç e deklarojnë ekonomistët borxh latent, i cili nuk deklarohet. Po të kemi parasysh që nuk paraqitet borxhi i shumë ndërmarrjeve publike, po të kemi parasysh që në këtë borxh publik nuk paraqitet borxhi i institucioneve të veqeverisjes lokale, duke nisur nga vetë komunat edhe ndërmarrjet komunale, ne do të shohim se Maqedonia vërtet jeton në kredi, jeton sot për nesër. Prandaj urgjent ne do të angazhohemi që të stabilizojmë financat publike të shtetit, të rikthejmë besimin e afarizve që edhe në Maqedoni mund të bëhet biznes pa interferime politike, që të vazhdojmë pastaj me revitalizimin e sistemit shëndetësor, sistemit arsimor dhe sistemeve të tjera si që është kultura e kështu me radhë. Cila do të jetë e karakteristika kryesore e platformës zgjedhore televizjes Besa në aspektin ekonomik, me të cilën do të dallohet nga subjektet tjera? Edhe në këtë drejtim, ne si Lëvizje Besa kemi reflektu realitetin politik të organizatës tonë. Nuk platforma paraelektorale apo platforma oferta politike e këtyre zgjedhjeve nuk është përpiluar nga një individ, përkundrazi është si një refleksion i një angazhimi të një ekipe
të gjërë ne si Lëvizje Besa kemi funksionalizuar, jo vetëm themeluar me vendim të këshillit të qendror, po kemi funksionalizuar 15 departamente të Lëvizjes Besa. Këto 15 departamente kanë ofruar politika konkrete për çdo dikaster qeveritar të cilën nesër do të jemi pjesë e menaxhimit dhe kemi ofruar politika konkrete se si do të shohim të ardhmen e Maqedonisë pas 11 dhjetorit. Në këtë drejtim, kemi konsultuar gjithashtu edhe ekspert të lëmive të caktuara dhe vlerësoj se platforma e Lëvizjes Besa nuk do tjetë një listë dëshirash, ashtu si që kemi parë subjekte tjera politike të cilat asgjë nuk kanë realizuar, por kanë ofruar platforma politike, platforma elektorale të cilat kanë kaluar edhe 3 apo 400 faqe dhe vet ata nëse i pjetë nuk e din se shka kanë mbrenda. Ne do të ofrojmë një platform e cila do tjetë platform e realizueshme dhe platform e cila do t'i ketë parasysh të gjithë prioritetet e Maqedonisë që të dalim nga kjo krizë, të rikthehemi në një normalitet si politik, si ekonomik, që të mund të vazhdojmë më tutje rrugtimin tonë. Dr. Kasami, a i frigoni të gjitha këtyre premtimeve në rast të dështoni? Në asnjë moment, sepse vlerësoj se kemi potencialin e realizimit të këtyre premtimeve, kam besim të plot në kuadrët me të cilët jam bashk në Lëvizjen Besa, kam një besim të plot në kuadrët të cilat disponojnë shqiptarët e Maqedonisë, unë e kam përmendur edhe në disa rastet të tjera, shqiptarët e Maqedonisë nuk janë në vitet e 90-ta. Sot, shqiptarët e Maqedonisë kanë dy universitete, sot shqiptarët e Maqedonisë kanë kuadrët e edukuara gjithandej në qendrat më të zhvilluara arsimore të Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ne do t'ju vendojmë në dispozicion këtyre kuadrove që të jenë pjesë e realizimit të këtyre premtimeve. Zotëri Emin, a mund të quni dhe si megalomane të gjitha këto oferta, të gjitha nga një levizje ere në skenën politike të Maqedonisë? Po ta shpërgjësi e çdo subjekti politik dhe politikani është... Se sa do t'i realizohet? Mendoj se është shpërgjësi e edhe për fjallën publike, sepse ne tani kemi kalu një kohë bukur të mirë të zhvendimin politike 25 vjetë e sa, dhe e dim se kemi pas rast që politikanët edhe dinëm së majtë fjallën, dhe mua më brengos pikrisht këtë dimenzion etik i politikë bërjes, ashtë me tepër kur paknesit populore, paknesit e masave, duhet e këta kënë një adresë. Dhe adresa është opozita. Opozita e cilën nesër do të merë pushtetin. Dhe për mendimin tim, ma pak e damshme është nëse një parti aktuale në pushtet nuk e mban fjallin, se sa një parti opozitare, si kështë Besa e cilën nesër mundet balafaqohet me një jo përmbushje të asaj që e synonë, së po them fiasko apo diçka, dhe këtu është aja, si themi, aja kriteri masës që unë mendoj se dhe duhi të kenë parasysh edhe lideret partijak edhe opozitarë, të cilët dhe duhi saksisht të thojnë atë që ka mundin me realizu. Për ndryshet, nuk me nëse është edhe një specifik do t'i thesh, do të këshadash t'i them Televizjes Besa. Vërtet që nuk duam të jemi populist, nuk duam të jemi të themi të tepruar në oferta tona të cilat ju ofrojmë elektoratit shqiptar, pa jo që është me rëndësi, jemi mëse serios në atë të cilin e ofrojmë. Unë para disa ditëve isha në një vizit zyrtare në Sloveni, ku kisha kontakte dhe vendom kontakte dhe veç filluam procesin e bashkëpunimit me një institut të mirënjohur sloven, institut i cili përgatit projekte zhvillimore për vendet e Ballkanit perëndimor, projekte zhvillimore të cilat financohen nga fondet e Bashkimit Evropian. Dhe këtë të cilën ne ofrojmë, do të mbështesim në projekte konkrete, projekte të cilat do t'jenë të realizueshme, projekte të cilat do t'kenë kuadrin financiar, do t'kenë të gjithë elementet dhe të cilat do t'jenë të besueshme për votuesit. Në asnjë moment, ne nuk do të duam që të ofrojmë, si që përmenda një listë dëshira, që të dalim gjithandej, të marim kërkesat që janë vërtet të mëdha të shqiptarve të Maqedonisë, që nga Kumanove dhe deri në Struk, të përgatitim një platformë 500 faqe,
edhe pastaj që nga dita e nesërme ta futim në sirtar dhe në asnjë moment mos e hapim. Përkundrazi, Lëvizja Besa ofron përgatitjen e dokumenteve strategjike hap pas hapi. Pas platformës politike ne përpiluam përcaktimet programore të, ekonomike të Lëvizjes Besa, të cilat u përpiluan nga akademik, nga profesor më eminent të shqiptarëve të Maqedonisë, dhe ajo është një dokument i miratuar nga organet e Lëvizjes Besa. Ne jemi në fazën e përpilimit të ofertës paraelektorale, ofertë paraelektorale cila do të jetë e mbështetur në projekte konkrete me afatizime me, dhe, me gjithë atë të cilën do të duhet nesër të japim llogari. Zotri Kasami, po. Mendoj se është vonë që të shpalosen oferta më konkrete kur për një muaj para zgjedhjeve, pra kush do të arriti të zgjidhë gjithë ato oferta të partive politike. Mi po ajo që unë e shoh që mungon Televizja Besa dhe jo vetëm, është ato pikërisht ato projekte konkrete, ato projektet e vogla që kërkush, sikur se kështu nuk i merë si të rëndësishme, mi po gjithë flasin me oferta dhe përgjithsimet mëdhaja, makrofinanca, mikrofinanca, ndërko që askush nuk tregon se kur do të ndërtohet rruga Shkup-Vllac, askush nuk tregon se kur do të ndërtohen dhe kur do të ndërtohen qerdhe, askush nuk tregon se si do të lëzoj zona e lirë ekonomike në Tetov, askush nuk tregon se ku do të hapen zona tjera ekonomike, ose si do të nxiten investues të jashtëm, por atë mbrendshëm të investojnë. Askush nuk tregon se si do të jetë, çfarë subvencionesh do të ketë për diplomuarit të zonë të ri që të hapin një biznes e shtetit të subvencionoj. Unë këto nuk i kam shpikur unë tashmi, po i kam dëzuar si reklame partive maqedonase që të arrin në përmjet rrjeteve sociale të gjithë ne. Pra, ne habitemi pastaj që pse disa shqiptarë do të votojnë dhe për Lesramon. Ka shumë shqiptarë që janë të interesuar që të kenë në lagjën e tyre, në fshatin ku jeton, të ketë qerdhe, pasi kemi një jetë më dinamike, një kohë kur punojnë të dy partnerët, të dy prindërit. Pra, ka dhe nevoja shumë specifike që duken të vogla, mirë po që partit tona ne i mjegullojnë me disa përgjësime ideologjit mëdhaja. Ato oferta unë nuk i shoh te partit Gjelal, në rastin konkret Besa, mos flasim për qëllë se nuk janë këtu. Për shkak se është dashur që të përcjell përpilimin e platformës elektorale të Lëvizjes Besa, në të njëjtën kohë më është dashur që të lexoj edhe ofertat elektorale më të mëhershme edhe të subjekteve tjera politike. Dhe më ka rastisur që të shoh që të gjithë këto që i përmende kanë qenë pjesë ofertës elektorale edhe të afatizuara, edhe me konstruksion financiar, të cilat në asnjë moment nuk janë realizuar. Prandaj unë përsëris, partia politike, siç është BD, jo që e ka pasur një ofertë të zgjeruar elektorale, ofertë e cila asë 1% nuk është realizuar. Prandaj vlerësoj se ne si Lëvizje Besa, të gjithë projektet të cilat do t'jen pjesë e platformës elektorale tonat, do t'jen projekte të cilat do t'jen reale dhe të realizueshme. Në asnjë moment ne nuk do t'i futim dëshirat e shqiptarëve gjithandej dhe dëshirat të cilat do të ngelin dëshira që asnjëherë nuk do të realizohen, nuk do të jenë realitet. Kisha fjalën se ne në platform shkruhet gjithçka, mirëpo nuk promovohet. Se kur ta promovosh në opinion, do të jetë më e pashkruar. Nëse kërkohet të llogari, ku është çerdhja në lagjën time, ku është fabrika që më premtove, ku është. Pra, në atë kuptim e kisha fjalën. Bëhen platformat, mirë po mbahen gjysmë fshehura, që nesër të mos kërkoj askush llogari. Ne ka raste që pas gjë dhe fshihen. Ofertën tonë elektorale jo që do ta përgatitë si një tërësi, por jemi në vazhdim e përfilimit edhe të fletushkëve të ndryshme, të cilat do të jenë oferta për lëmitë të caktuara dhe të cilat do t'i shpërdajmë gjithandej, dhe ajo do të jetë një marrëveshje e votuesve shqiptar me Lëvizjen Besa. Për shkak se edhe koha as nuk na premton, ne do dalim në bllokun e fundit të pyetjeve për panelin e sonëm të argument, ku para se gjithash do të bëjmë fjalë për koalicionet parazgjedhore të bllokut opozitar jashtëparlamentar shqiptar. Zotri Kasami, Lëvizja Besa ishte në epicendër të kur filloi ideja e formimit të bllokut opozitar jashtëparlamentar shqiptar. U formua, siç përmendi më parë zoti Emini, edhe Këshilli Mbi Bartijak. Po nga e gjithë kjo, si rezultat doli
formimi i koalicionit të televizijës Besa me një pjesë të RDK-s, të koalicionit LRPDSH, një pjesë e RDK-s dhe unitetit. Një vlerësim ju i përgjithshëm se a dështoj ideja e bashkimit të blokut opozitar, jashtë parlamentar, shqiptar dhe si do tjetë rezultati i këti dështimi për zgjedhjet e 11 vjetorit? Vërtet që lëvizja Besa edhe procesit të bashkërëndimit të aktiviteteve të opozitës shqiptare këtu në Macedoni ju qasë me një seriositet të madhe, dhe pse subjekti ri politik që në fillet tona të para në vitet 2014, ne kemi pasur kontakte permanente me të gjithë aktorët politik, shqiptar, gjithë subjektet politike të derejat hershme dhe cilat në ndërkohu themelua. Dhe vlerësoj se dhe përkundër angazhimit maksimal tonit, ne arritëm një rezultat të cilin e vlerësojmë si një rezultat i kënaqshëm për ne si Lëvizje Besa, dhe kjo ishtë finalizimi i koalicionit me RDK-n. Dhe vërtet që vlerësojmë edhe këtë e mbështesim edhe në strukturimin tonë në teren si dy subjekte politike, dhe këtë e mbështesim edhe në sondazhet të cilat jo vetëm të përgatitura nga Lëvizja Besa, por sondazhet të përgatitura edhe nga institucione relevante, në këtë e mbështesim edhe në potencën të cilën e ka Lëvizja Besa në organizime të ndryshme. Në këtë drejtim dua të potencoj protestën e 9 majit, kur Lëvizja Besa bashkë me disa subjekte dhe organizata tjera arriti që para qeverisë së Maqedonisë të nxjerrë mbi 30.000 shqiptar, dhe në këtë drejtim vlerësoj se Lëvizja Besa arriti që të bashkoj opozitën e vërtet shqiptare, arriti që të bashkoj shqiptarët e Maqedonisë. Në asnjë moment dhe në asnjë asnjëherë nuk ka qenë intens e Lëvizjes Besa që të bashkoj lider të partive politike, sepse ne nuk mund të bashkojmë aq lider të partive politike sa kanë shqiptarët preferenca për të themeluar subjekte të reja politike. Por vlerësojmë se në Lëvizjen Besa dhe në koalicionin me Lëvizjes Besa me RDK-n janë bloku opozitar shqiptar dhe gjithë shqiptarët e Maqedonisë me orientim opozitar. Zotë Emin, si mbas vlerësimit tuaj, ku dështoj ideja e bashkimit të blokot opozitar jashtë parlamentar shqiptar? Po, unë kam ndjek nga afer si gazetar idejën e bashkëpunimit të opozitar, sepse ne nga njëherë përdorim edhe tema cilat e demantojmë vetë vetën, pastaj, sepse ky bashkimi që thuhet, pretendohet, artikulohet, ka si të themi artikulim paka shumë dhe totalitar, për arsye se nuk mund të bëhet një bashkim politik pa një kristalizim në fillim të platformave të ideve për të cilat unë fola, dhe plotësisht pajtohem me Xhelalin që idetë politike dhe ofertat politike asnjëherë nuk ja mushin synin dikujt nëse ato thuhen vetëm fushata parazgjedhore, dhe më thanë. Dhe unë mendoj që ajo që e ka shkaktur këtë mos bashkëpunim është pikrisht kjo divergjencë pikpamjesh politike në radhë parë, dhe kam qofshe i gabum dhe kam përshqypjen sikur edhe këtë kamp opozitar, jashtë parlamentar, vuan nga një sindrom i keqë shqiptarve për një loj protagonizmi, për një loj barakterizmi, dhe ajo që ja unë tani po e shpizoj momentin edhe të shprej një mos pajtim me Biladin, se ne, sigur kyqësh, dhe më thane, ndjek situatën në teren, edhe ne kemi matjet tona, lëvizjet tona, dhe unë nuk mendoj se ashtu që është mendon Biladi, që është bo bashkimi shqiptarve dhe nuk është bo i liderve. Për hirtë vërtetës, Bilal, ju keni bo bashkim me një gjithë partije dhe mirë keni bo, por aj bashkim që ju e keni dash për i fillimit nuk ka ndodhë, pra është edhe një subjekt tjetër, edhe një gjithë një ati subjekti tjetër, po është jenë edhe dy parti tjera, partija Prosperitet Demokratike, është e Uniteti, jenë do tjera, Levizje. Dhe unë këtë në fillim e thash, ajë komoditeti dhe ajë vetknasia e subjekteve jashtë parlamentare cilat mendojnë se
sondazhi është udhëheqje për retorikën, për diskursin që nga njëherë nuk është lidhshmëri e drejtë për drejtë. Sondazhi mund të jetë momentale, por diskursi politik është diçka më afatgjate dhe pikërisht këtu unë mendoj se Lëvizja Bjesa bien këtë kurth dhe mendon se është lidere shpirtërore dhe mendimi dhe veprimi politik shqiptarëve, por të realitetin në teren nuk flet kështu. Për hir të vërtetës, do ta themi këtë. Zoti Gjeral, si do të reflektohet kjo mosbashkim i bllokut opozitar jashtë parlamentar shqiptar në zgjedhjet e 11 dhjetorit? Unë sa di protesta më 9 maj ishte organizuar nga disa shoqata jo qeveritare, normalisht edhe Besa, mirë po kanë qenë edhe përfaqësues të partive tjera opozitare aty në protest. Dhe sa e di ka qenë protest qytetare jo partijake, gjë që nëse nuk është ashtu më përmisoni. E dyta, prej fillimi, ideja e bashkimit, unë mendoj se nuk ka qenë e sinqert. Dhe ideja e bashkimit ka qenë sa për të përquar të opinioni se ja, ne dëshirojmë bashkohemi, mi po është ajo partia tjetër që nuk dëshirojmë. Dhe për mos e bërë atë bashkim, ose mos me e krijuar, mos ta krijosh atë një miqësi, mund gjesh një milion arsye, ndërkohë që nëse e ke me qëllim të mirë që ta krijosh atë koalicion ose miqësi, pra duhet t'i lësh gjithë ato mangësitë anësh dhe të shohësh atë interesin e përgjithshëm, pra kolektiv të njerëzve që të pretendojnë partitë e reja që t'i përfaqësojnë, pra ato që janë të pakënaqur nga politika e drejtanishme e BDI-s dhe PDS-s. Unë fatkeqësisht shoh që nuk shoh më tepër se i jashtë dhënë më tepër rëndësi atij interesit përgjithshëm të njerëzve të pakënaqur nga politika e BDI-s dhe PDS-s, por çdo parti fillimisht ka mbajtur llogari për interesat individuale dhe grupore brenda partijake, duke kalkuluar kështu me numrin e votave që do të marrë në zgjedhje, ndërkohë që nuk është punuar me sinqeritet që dallimet, që unë mendoj se janë dallime jo konceptuale, dallime shumë të vogla dhe punësedrash, nuk kanë arritur të i kalojnë me qëllim që të arrin një koalicion. Dhe mungesa e këti koalicioni, unë fatkeqësisht them, mund, pra ka shumë gjasa që të përsërit skenarin e vitit 2011, kur Bashkimi Demokratik për Integrim fitoi zgjedhjet me deputet, me numër deputetesh, mirë po humbi zgjedhjet me numër votash. Kjo do të thotë se opozita e BDI-s fitoi më shumë vota se sa BDI-ja si parti politike, mirë po fakti që ato vota nuk u efektuan në numër deputetesh ishte se ishin të përçarë. Po unë dyshoj se i njëti skenar, pra, skenari vitit 2011, do të përsërit e të shkaku i përqarjes. E pas asaj, pasaj mund të hapim një debat qërë se kush ishte përgjegje, se kush... Nëse mundet, Shumir Gjelali përmendi strukturën e organizimit dhe përkrahjes së protestës së 9 maj, dhe kjo është dalimi i Lëvizjes Besa e cila ofron, si ofert, politikën e të armen. Vërtet që përkrahja ishte gjithanshme dhe si rezultati asaj dolen ata 30.000 shqiptarë para qeverisë Maqedonisë, për nuk duhet të harojmë se organizatori kryesor dhe i cili e mbështeti në teren me gjith resurset të cilet i kishim ishte Lëvizja Besa. Pra ndaj vlerësoj se kjo është oferta të cilën ne ju ofrojmë shqiptarëve të Maqedonisë. Ne do të bëjmë punën dhe do t'ju japim mundësi të gjith atyre intelektualve, të gjith atyre organizatave jo qeveritare të sektorit civil dhe të gjith atyre të cilet janë të interesuar që të ngrenë zërin kundër të kësaj të keqe dhe të jenë pjesë e zgjidhjes së problemeve. Në asnjë moment Lëvizja Besa formalisht nuk u paraqit si organizatore e protestës së 9 maj dhe ajo shkoi me organizim të këshillit opozitar. Por, ne dim se edhe më herët u organizuan edhe protesta nga një kamp tjetër dhe dim se sa protestues dolën ato protesta. Prandaj, vlerësojmë se Lëvizja Besa edhe këtu të regoj se nuk jemi për bajraktarizëm, për kundrazi,
Ne gjithmonë do të qëndrojmë në prapave të realizimit të kërkesave të shqiptarëve të Maqedonisë dhe aty ku do të shohim të nevojshme, ne do të nxjerrim në ballë të realizimit të kërkesave shekullore të shqiptarëve ata të cilët shqiptarët e Maqedonisë e kanë më të mirën si ofertë të tyre intelektuale edhe politike. Zoti Bilalli, kur nuk u arrit ideja e bashkimit të opozitës jashtëparlamentare shqiptare, ne nuk mund të bëjmë fjalë për ndonjë bashkëpunim me dy subjektet politike shqiptare, si që është BDI dhe PDSH. Më intereson marë në përgjithësi, sa nga kjo përçarje dhe të humbë pesha e votuesit shqiptar në përgjithësi në Maqedoninë e zgjedhjeve të 11. Nuk vlerësoj se do të ketë përçarje të votës shqiptare këtu Maqedoni, atë që e themi ne botërisht dhe gjithandej ka shkojmë, atë po e ndjejnë edhe po e është edhe pjesë e bindjes së shqiptarve. Ne e themi, që mos përçahet vota e 11 vjetorit, mjafton që shqiptarët e Maqedonisë mos e votojnë BDI-n. Dhe kjo do të realizohet, të gjithë oferta tjera opozitare janë oferta të cilat pas zgjedhjeve të 11 vjetorit do të ulen bashkërisht dhe do të realizojnë atë të cilën ju duhet shqiptarëve të Maqedonisë. Kjo nënkuptohet që nëse edhe subjekte tjera opozitare qëndrojnë deri në fund në atë të cilën e deklarojnë para zgjedhjeve, se nuk do të trokasin në dhirt e partisë maqedonase për të futur pjesë e qeverisë nëse nuk realizohen kërkesat apo nuk realizohet oferta të cilën e kemi si subjekte politike shqiptare. Vlerësoj se koalicionimi i subjekteve parlamentare është i natyrshëm pas zgjedhjeve, sepse qëndrojmë në të njëjtat pozicione. Nuk do të trokasim në dyert e partive maqedonase për asnjë lloj koalicioni nëse nuk realizohen, nuk merren parasysh kërkesat apo platformat tona elektorale. Zoti Kasami, gjithni po përmendni BDI-n, vetëm BDI-n e keni opinion, nuk i llogaritni konkurrent të partive tjera shqiptare? Ajo të cilën 15 vite po ballafaqojnë shqiptarët e Maqedonisë është partia e cila sot është edhe në pushtet dhe dështimi dhe dëshprimi shqiptarëve të Maqedonisë vijnë nga mos realizimi i programit dhe i platformës së kësaj partie politike. Dhe ne nuk mund të kritikojmë një subjekt tjetër i cili nuk ka marrë votën e shqiptarëve dhe i cili nuk ka qenë në pozitë që të testohet se a i ka realizuar këto kërkesa. Prandaj vlerësojmë se është shumë normale dhe logjikshme që ne si subjekt opozitar të tregojmë dështimet e të tjerëve dhe të ofrojmë ofertën tonë politike. Duke marrë parasysh situatën aktuale dhe për momentin ku gjenden subjektet politike shqiptare, zoti Gjelani, zoti Emin, mendoni që me 11 vjetor do të kemi më tepër deputet apo më pak? Unë mendoj dhe jam shumë i bindur që në këto zgjedhje do të fitojnë partitë politike, po do të humbë populli. Ne do t'i kemi në regjistrën e ku do një 5 deputet më pak në total. Nëse i kemi pas tani 29, 28, asa janë shqiptarë, në zgjedhjet e ashme kemi pas një 5 më pak dhe atë që po e thotë Bilalli është mirë për të dëgju, por vështirë për të realizu, sepse edhe procesit zgjedhor është një mekanizm konkret i menaxhueshëm dhe nuk besoj që do të ndodhë ajo çfarë po pretendojnë, sepse është një pyetje megjithatë ajo që ne po e harrojmë. Nuk kemi të bëjmë pra me popull, por kemi të bëjmë me elektorat, dhe ne kemi disa elektorate, partijake. Gjelani, shkurt që lutëm, se dhe ashtu kemi ardhëm në fund. Duke marrë parasysh se shohim që edhe LSM-ja, mi pa nuk e dime se edhe VMR-ja mund të kandidojnë në shqiptar, mund të ndodhë edhe kundërta, mund të rritet numri përfaqësuesve shqiptar në parlament. Unë nuk besoj që numri përcakton përfaqësimin. Numri, tani, ka qenë 25, para këtyre zgjedhjeve ishin 29. 27, tani, 27, PDSH. Ne 90% të deputetëve ne nuk i njohim. Duke nisur nga lideri që asnjëherë s'ka dalë në parlament, liderët i njohim se dalin kanë aktivitet. Mirë, por ne nuk i njohim ato deputet. Në vitin 1944 mandatin, 1994, 98 ka pas 18 deputet. Mirë, por sot e kësaj dite i mban mend ato deputet. Mirë, por ka edhe raste ku ka akuza, kanë afera, kanë lënë. Mirë, por i mban mend pasi kanë qenë aktiv. Ne duhet zgjedhim deputet që do të përfaqësojnë, jo deputet që do të flenë.
Unë nuk besoj se është problem numri edhe nuk do të bjerë ndër 25. Zoti Bilali, Zoti Emin, Zoti Gjerali, ju falemderit që më nderuat të jeni mësafir në panelin e argument. Shkues të nderuar, ju falemderit që në ndoqët në argument, ku krye këput të bëm fjalë për platformën zgjedhore të Lëvizjes Besa. Miru pashim deri në emisionin e radhës.